Kanoni për shëndetjet e mia kudo që jeni. Mendimet, ndjenjat, veprimet që ju shprehni në jetë janë tharërat që ju përmbjellni. Kështu rrethanat e rrethanave dhe gjërat që vijnë në jetën tuaj janë, ju korni atë që mbjellni. Gjëja më interesante është që ne vetë mund ta manipulojmë vetveten, kështu që mundemi të krijojmë ato qëllime, ne mund të krijojmë ato strategji që na lejojnë për të arritur atë që duam. Gjithë çka është brenda nesh, ne mund ta bëjmë atë. Nëse shihni shumë çka me sytë e mendjes, ju po lëshoni atë frekuencë në një bazë të qëndrueshme. Ne duhet të programojmë mendjen tonë për të arritur këtë qëllim në jetë. Mendimet janë magnetike dhe të pajisura me frekuencë. Ndërsa krijoni, i dërgoni ato në univers, ku ato të rrecen magnetikisht, të gjitha gjërat në të njëjtën frekuencë. Tani si shfaqen valët, frekuencat, ato prej të cilave jemi bërë, mendimet tona themelore lëshojnë frekuenca të ndryshme. Para mendoni dy njerëz, njëri me qëllime të mëdha dhe tjetri me qëllime të vogla. Për shembull, unë dua të krijoj një fondacion që mund të ndihmojë të gjithë njerëzit e botës, ndërsa një person tjetër ka për qëllim të bëhet një punonjës i shtetit në zyrën postare. Dhe ne kemi dy vibrime të ndryshme, një shumë më të madhe dhe një shumë më i vogël. Dhe kjo tregon se ne nuk sillemi në të njëjtën frekuencë. Tani le të shohim dy njerëz që ndajnë të njëjtat ideale, ëndra dhe qëllime. Kjo do të thotë se frekuencat e dyre janë të njëjta. Dhe kjo është magjia e ligjit të tërheqjes, ku dy frekuenca janë të barabarta. Mos harroni se çdo gjë që ju ndodh në jetë nuk është gjë tjetër, veçse një mjet për të kuptuar se sa larg jeni nga destinacioni juaj. Por qëllimi juaj, juaj egos, por ai i shpirtit, këtu ka dy dallime të vogla. Ego e mbledhur nga familja, shkolla, sistemi, ndërsa shpirti, ai që shkon rreth jetës për të mësuar, për të rritur dhe për të argëtuar. Kur diçka është e gabuar, kur ndodh diçka e keqe në jetën tuaj, ndoshta për shkak kjo është se ju nuk jeni në rrugën e drejtë ende. Ju nuk jeni ende në rrugën që keni ardhur në këtë tokë. Synimi i kundrejt mendimit të nëndërgjegjshëm. Cili është ndryshimi midis qëllimit dhe mendimit të vetëdijshëm? Qëllimi është ai shpirti tuaj. Mendimi i vetëdijshëm është ai egos tuaj. Çfarë është egoja? Kush e krijoi egon sipas jush? Vetë njeriu, ndikimi jashtëm. A ka fëmija një vjeçar ego? Por gradualisht, pas 4 ose 5 vjetëve më shumë, kjo fillon të rritet, e porositur nga prindrit, shoqëria, shkolla, sistemi, televizioni. Çfarë është shpirti? Nëse egoja u krijuan nga shoqëria, nga sistemi, atëherë çfarë jemi ne me të vërtetë? Kush je ti? Shpirti është ajo shkëndi që shkon nga jeta në jetë për të mësuar diçka të re dhe për të zgjidhur diçka të vjetër. Shpirti në përgjithësi është fryt dhe formohet nga karma, të cilën e sillim nga jeta në jetë. Çfarë është karma? Thjesht, do të thotë, nëse pështyni në ajër, ajo kthehet në fytyrë. Pra atë që e dërgoni herët ose vonë, ju e merrni atë përsëri. Pra shpirti ynë nuk bën tjetër veç se të vi dhe të marrë një udhtim në këtë tokë, për të mësuar dhe për të argëtuar dhe kënaqur me gjithë çka që kemi. Jeta është për të mësuar dhe kur e kuptoni këtë, gjërat ndryshojnë. Kur e pranoni atë, gjërat ndryshojnë. Bani mend se gjithë çka që ju ndodh në jetë nuk ju bën gjë tjetër veç se të kuptoni sa larg jeni nga qëllimi juaj. Por qëllimi nuk është të fitoni para dhe të keni një shtëpi të këndshme. Qëllimi është se çfarë duhet të kuptojmë në këtë jetë. Kur të kuptoni dhe zgjidhni atë që ke për të zgjidhur, atë ligji i veprave tërheq se ndodh si me magji. Për të bërë punën e ligjit të tërheqjes, ju duhet të kuptoni çfarë është qëllimi juaj i vërtet. Dhe nëse synimi juaj i vërtet është të jetoni këtë jetë, duke t'i kaluar ndjenjat e fajit, ju mund të kërkoni atë që dëshironi.
Çfarë do t'ju ndodhë, gjithmonë do t'ju kthej në qëllimin tuaj të vërtet. Krijoj një qëllim e imagjinoj këtë. Unë jam i bindur e dërgoj dhe ky është mendimi im, i ndërgjegjshëm, i gjeneruar nga vetja. Por kujdes, nëse egoja juaj e thot të kundërtën, kjo që nuk ndodhë. Unë dua të bëj më shumë para, ndihemi qetë, i ndihmoj të tjerët të jetojnë më mirë, të ndihmoj të tjerët për të përmirësuar jetën e tyre, të jetojnë më mirë dhe me më shumë bollëk. Unë dua gjithë shka që kam nevojë për të ndihmuar në këtë botë. Ta bëj këtë botë pak më të mirë se sa e kam gjetur. Ky është qëllimi im i vërtet. Pra nëse qëllimet tuaja janë vetëm për para dhe para, kënaqësi dhe kënaqësi, dhe ju nuk bëni kujdes për të tjerat. Pungesa e parave mund të ju bëj keq, frika e humbjes gjithashtu. Pra nëse imagjinata juaj ju jep gëzim, ju bën të ndjeheni mirë, nuk është as pak problem. Është rëndësishme që ju bën të ndjeheni mirë, që ju jep atë gëzim të madh. Vizualizimi do të bëhet në këtë mënyrë. Tani jetoni skenën e qëllimit tuaj të arritur. Jetoni gjallërisht me detaje, duke dëgjuar atë që ju duhet të dëgjoni, të ndjeni atë që duhet të ndjeni, të prekni atë që duhet të prekni, të shijoni, të nuhasni, dhe çfarë do të thoni njerëzve për rreth, kur t'ju tregoni, cilat ndjenja do të ndjeni. Jetoni sa më gjallërisht që të jetë mundur, pra, skena e tërë në një piramid të artë. Do të jetë këtu, për parasyrit ton të tretë. Kjo piramide artë është mesazhi ynë. Ne rrethojmë atë me një sferë energjie. Ylli me ngjyrë. Ka 10 ngjyra, por në realitet mjafton të imagjinohet ngjyra e ylberit që e rrethon këtë sferë. Në atë pikë, me duart tona sikur ta mbanim, jo pa e prekur, sikur ta mbanim me duart tona lundruese. Ne do t'a kalojmë në gëzimin e gëzimit dhe emocionin e mirënjohjes. Prandaj, ndërsa e kalojmë gëzimin, ai do të bëhet gjithnjë më i fuqishëm. Ne kalojmë mirënjohjen dhe do të bëhemi gjithnjë më të fuqishëm. Lajmëtari ynë është i gatshëm. Pas kësaj, ne do t'a imagjinojmë dhe do t'a lëshojmë nga duart tona. Ne do t'a shohim atë të hyjë në univers. Do të arrijë atje në universin kuantik. Ajo do të zgjerohet, do të shpërthej, dhe do të zbresë mbi ne si një lloj zjarri. Dhe ju tani ndjeni energjinë që po zbret mbi ju. Kështu që të shkojmë atje të ndjejmë këtë energji që na zbret. Kjo është ajo që ju mund të bëni për çdo qëllimi që dëshironi. Ajo dhe të bëhet e më njëhershme, më shpejt dhe më shpejt, diçka që mund të bëni për 3 minuta në mbrëmje, për asë të flini. Imaginoni skenën, piramidën dhe lëshoje. Mos harroni çfarë nevojitet, çfarë është në të vërtetë rëndësishme të përjetoni në skenë në detaje të vogla. Në teori, kjo është mjaftueshme. Kjo na mjafton të kemi një lloj e më shumë pajtueshmëri për pjesën tonë racionale, sepse ajo dëshiron të dërgoj diçka. Ai e sheh këtë mesazh diçka më të mirë. Ne do të vendosim brenda sferës energji, gëzim, mirënjohje, dhe ne do të dërgojmë këtë në univers, tani, me një herë. Unë ju përshëndes dhe ju falenderoj që ishit me mua.